thoni çiftet e reja duhet jetojnë vetëm apo me prindërit? Çiftet e reja? Po. Me prindit. Me prindit duhet jetojnë. Pse të jetojnë vetëm? Okej, se tani është dhe mod tjetër, a kupton tani? Ka ndryshuar koha, jeta. Ka ndryshuar koha, jeta, a kupton? Po. Ti mendon pra je me kohën si më parë që kanë pasur bashkë? Çat mirë është ka kur jeton bashkë. Kur jeton bashkë varet se si është për shembull femra atje kur vjen nga baba vet. Nga babai vet, varet se çfarë truri, se si e kanë trajtuar, a kupton? Trurin. Domethënë femrën. Femrën. Trurin, a kupton? Po. Kështu. Po tani çfarë probleme ka për shembull nëse fëmia jeton vetëm dhe prindërit veç. Pra, djali nuk jeton me prindërit. Po s'ka asnjë problem. Asnjë problem nuk ka. Nëse djali për shembull, nëse unë i plotësoj kushtet babës e nanës, që në vërtet nuk i kam fare, ja plotësoj gjitha kushtet, unë për shembull mund të jetoj me nusën vetëm atje, a kupton? Por gjithmonë duhet me i pasën kontroll sepse ato kanë, a kupton? Kjo është tjetër gjë. Ideja është duhet të jenë brenda një hyrje, një kanake bashkë apo duhet të jenë veç e veç. Kjo është ideja. Atëherë, cila është arsyeja? Mund të jetë vajza, nusja për shembull që nuk pranon dot, nuk zgjohet herët për shembull, nuk di ta bëj kafen siç e do Vjera. Nuk po fresk. Ai që nuk din, ai që nuk don, e ka problemin këtu e ka. A kupton? Por një femër që mendon sikur thuhet ti, si kështu, domethënë është e drejtuar me pitja, që nuk don me i bën kafe, nanës e babës, nuk i trajton, ajo veç femër nuk është. Ja s'është femër. Edhe nuk është femër shqiptare me mirë thuj. Se shqiptarët i kanë traditat që duhet t'i bëjnë kafën, ta respektojnë sepse vjen nga një babë, nga një nanë dhe ajo, a kupton. Kush do të zgjohet më shpejt në mëngjes, nusja apo Vjera? Atëherë më varet se si janë pozicionet. Pozicionet kur fen gjumë? Po. Varet se si janë pozicionet, më burrë nuk dihet, sepse Vjera qohet që në 5 mjesit bën vaki, a kupton. Kurse nusja bën vakje që e merr piano. E merr me piano. Po e merr bën vakje që e merr piano. Po edhe ajo duhet qohet që të shkojnë në punë, a kupton? Si thua ti? Ka aktivitet më të ngjeshur se sa vetë Vjera, është shumë e drejtë si ka lënë ato. Po.